Kandidati opozitës për bashkinë e Durrësit Grida Duma nga bashkëbisedimi me banorët e Shkozetit prezantoi platformën për turizmin, duke premtuar hapjen e vendeve të reja të punës si dhe rikthimin e plazheve publike për qytetarët. Duhet të zhvillojmë qytetin ekonomikisht që të mund një ditë bukur të kemi më shumë lek në xhepat e secilit. Do stabilizojmë zonën e plazhit me standarde dhe do rrujmë gjithë standardet atje, por do bëjmë plazhin publik për qytetarët normal kësaj gjithë zonat curilave. Që unë kur e thash, filloj dhe thadhe zotria dhe Shqiprat. Plani i emergjensës për kanalizimet, për pastrimin e kanaleve të mëdha, për stabilizimin e rrugve mes palateve dhe rrugicave në periferi, në kalkulimet tona është një vit e 8 muaj. Një vëmendje veçantë sipas Dumës do t'i kushtohet edhe zhvillimit të bujqësisë dhe ruajtjes së vlerave historike. Projektet e zhvillimit për një turizëm afatgjat dhe lidhur kjo, produkt bujqësor, arkeologji histori, me bregdet që do ta mbrojmë, do të na japi zgjidhjen ekonomike. Duhet të zhvillojmë qytetin ekonomikisht që të mund një ditë bukur të kemi më shumë lek në xhepat e secilit. Kandidati Duma premtoi zgjidhjen brenda një viti të muajit të pastrimit të kanaleve kulluese për zonën e Shkozetit. Që prek votën tonë.